Pse elita po braktis qytetet? Ha, zbardhen planet e bunkerëve sekretë të Zuckerberg. Ndërsa ju flini të qetë, njerëzit më të pasur të rruzullit po gërmojnë tokën. Mark Zuckerberg në Hawaii, Peter Thiel në Zelandën e Re. Këto nuk janë vila pushimi, janë kështjella mbijetese. Nga silos të vjetra raketash bërthamore deri te qytete luksoze 50 metra nën tokë, me ferma hidroponike, spitale private dhe sisteme sigurie që mund t'i rezistojnë edhe apokalipsit. Miliarderët po blejnë varka shpëtimi, që kushtojnë miliona. Por pyetja që na përndjek është, pse? A është kolapsi ekonomik? Një luftë globale bërthamore? Apo mos vallë inteligjenca artificiale, që ata vetë krijuan, po del jashtë kontrollit? Kur arkitektët e botës moderne fillojnë të fshihen, anija mund të mos jetë aq e pathyeshme sa duket. Çfarë dinë ata që ne nuk e dimë? Qëndroni me Storm Kosova. E vërteta është nën tokë. Abonohu dhe qëndroni me ne për lajme të tjera. Deri në raportimin e radhës, na ndiqni në Storm Kosova.